e ngacmojnë mbivirgjërinë. Cindy Loci nuk ja përdon komentueses në rrjetet sociale. Në postimin e saj të fundit në Instagram, Cindy Loci publikoi një foto e veshur me bikini dhe në sektorin e komenteve reagimit ishin nga më të ndryshmet. Ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Mirë po komenti një ndjekse duke si të rroqi vëmendjen e saj. Ajo e pyeti ish konkurrenten nëse vazhdon të jetë ende e virgjër, pasi një kushuriri saj është në kërkim të një vajze të tillë. Nuk ka vënuar përgjigje Cindy, e cila shprehet se shumica e meshkujve i duan vajzat ashtu. Vazhdon të jesh ende e virgjër? Se më vjen një kushurir nga Anglia dhe do një nuse të tillë. Ja ta shtoj dhe kushuririn tënd në listë. Do presin çiko zemër, taksiraci të gjithë nuse në virgjëri e duan. Jo me tunel Kalimashi, edhe me thënë të drejtën ka shkuar liste shumë e gjatë, është përgjigjur ajo.